Kur ka kaluar më shumë se një muaj nga shkrirja e gjykatës apelit të Vlorës dhe përqendrimi në një gjykatë të vetme në Tiranë, avokatët e Vlorës tregojnë problematikat dhe pasojat fillestare të këtij ndryshimi. Patjetër që pasojat do jenë katastrofike, si në kohë, si në kosto, sepse ne jemi në muajin e parë që kjo gjykatë është transferuar dhe nga burimet tona dim që janë duke zhvilluar vetëm seanca gjyqësore për masat e arrestit dhe ndonjë çështje penale që i pandehuri është në mas aresti. Pra vetëm çështje emergjente. Por cilat çështje kanë më shumë kërkesa nga qytetarët vlonjat për të shqyrtuar nga gjykata apelit dhe sa janë gjasat e shqyrtimit të tyre në një afat të pranueshëm ligjor? Në dinamikën e çështjeve, ato që kanë pasur numrin më të lartë, po themi janë çështjet e pronësisë dhe zgjidhjet e martesave. Për një zgjidhje martese është mbyllur në gjykatën e shkallës së parë në vitin 2018 dhe për shkak të kësaj ngarkese një zgjidhje martese është gjykuar në vitin 2020 apo 2021, rreth 2-3 vite më pas. Natyrisht që përveç kohës gjatjes, qytetarët tashmë po përballen edhe me tarifa shumë më të larta shërbimi për të siguruar mbrojtjen me avokat në apelin e Tiranës. Fakti që një avokat do duhet që të lërë gjithë ditën e punës për të shkuar për të ndjekur këtë çështje, dhe janë disa elementë që patjetër që kjo kosto mund të vëjë 2-3 fish për një qytetar. Kjo nuk diskutohet. Në krahasim me një çështje që mund ta ndjeki këtu në qytetin e Vlorës. Në muajt në vazhdim, Vlora pritet të humbasë edhe gjykatën administrative, e cila do të transferohet në Lushnje, duke shtuar edhe më tepër hallin e qytetarëve në kërkim të drejtësisë.